Hadi bana ne? Ne? Bana de? De. Tre? Kota. Paris? Beş. Jaust? Jaust. Staut? Taut. Tait? Tait. Naunt? Naunt. Leit? Leit. Bravo. Hadi lan her bana. Leit. Na. Lume. Jaust. Lume. Lume. Staut. Taut. Ne? Taut. Hadi bana ne? Ne. De? Ne. De? Ne. De? De çıkıyor. Hadi ne, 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 ne? Ne. De? Ne. Bravo. Ale pico, a babiana, yana, a molepi, yana la chupa chupa, a bebe camila chupa chupa, a mami, a bebe, a mami, a mami, a Elisa, a Dina, a la mami kids. E quando os óculos se chega com dom? E com cop, a mele, e com cop, a mele, e mele cop. Zogna? Po. Se chega com dom? E com vuc, e com muito, com tu, e mele. Pô? E com tu. E se você bota o copo de zoguinha, vogel? E com o copo. E neto, o bop, e com o van bop, e nisse, e yona, yona, e nisse, e copo. Pô? Pô. E leite, se você quer com o dor? E com o copo, vuc, tchê. Ah, e com o zo? E com o copo, e com. E que com? Pô. Lost kun çiçe kamala tabi. Eki el tun emu ayuna hit mam titi linna mam titi dinna mam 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 alate eki dinna ketina lote mam mam alita nilisha ekuş emu va. Poha? Angus ya? Poha. E ti sa vincere che ho preso fino a voi? E lì si copa. Hai caldo qui a conto marcaiti? E con cotto, e con cotto, e con cotto, e che ti be moca. A che ble moca? Po. Ci puoi lauda bleve? Po. Hai caldo ci si chiama moca? Ma mando lot. Lot. Ma è tanto. Cosa si canta il mami? Pola, kjo, kon lepi, kjo. E masa lepi, qa kje pa? Kjo, lepi, kjo lepi. Ka vështë që ke kap dur lepi në hajtë? Kjo, i kap, i kam qu e toli, kap i kapa, i kam qu e kotë. Kjo. I ke qu me kapajtë? Po. E za ugin që që e kapi? I kam ku, i kam, i kap, i kam vuk. Ki fuga e pushi pak? Po. E të ishe za ugin taj? Po, pa. E kam push në gjogë jonë. Jobe? Po. Bravo, të shumë. E kam kop e a kjo e kam bëllan dut. E kam bëllan, e kam bëllan. A i lave dur, mësaraj? Po i kam la. Me shka i lave? E pon. Me sapon? Po. Ku me i dzefta të toft? U i dze. Po i dzefta e hejke? Po. E që bo pjesa? Po. Ka zë mi dur që që ke bo hajde? Kallu që ke praj, ki ke bo pjesë, hajtë. Që që ke bo pjesë, hajtë, kallëzo? Kam, e për kam pëtë rogi, e kam më lëdut, e fanë, e kam ku, pipi, e kam ku. E kishe bo pjesë? Po. Maza e shka bëne? E kam lë gantë. Jo, apë. E kam lë qupa, qupa, e bë olan, e qapë. Me qapë e për këllë, hajtë kallëzo që shë po, që shë li me kabuz, që shë li me ata, hajtë kallëzo? E kam li bërët, kamët, unë, kamët, unë. Masë që shu leo vetë? Po i po, a kjo, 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 kjo qila. A i hajke qilët kejtë, ha? Po. E buzë e këshë po vjarë? Po. Hajtë kallëzo që ke po? E kam lë, mami, kam lë kam, e kam lë bebi, e kam lë kuke, e kam lë topi.